Ju për momentin nuk jeni besnik as nuk kryetari. Po flet për ju fatin tim. Personalisht. Gjë e parë ta them që në fillim. Fati juaj politik politikë, siç është fatin e bën njeriu apo. Patjetër. Zgjedhjet tuaja. Politik, në politikë do unë kam bërë. Fakti që unë largova nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, mbi të gjitha tregova këtë gjë që unë nuk zvarritem për një mandat deputeti. Aq më pak të më japi Sali Berisha, me thënë drejtën. E kam bërë tani, e kam bërë edhe më parë, me thënë drejtën, po kush nuk e marr mend, pak rëndësi ka. Së dyti është e rëndësishme që njeriu në politikë të ketë integritet. Dhe integritet do të thotë që qëndrimet që ke mbajtur këtu e një vit apo dy vite më parë të mbash edhe sot, sepse kjo tregon që ti ke qenë i vërtet atëherë, i vërtet tani. Me kurrë kursesi me modelin e shëmtuar që një pjesë e madhe e deputetëve edhe ish kolegëve të mi që diku bënin luftën më të egër ndaj Salim Berishës, pro perëndimit dhe një ditë bukur pa ndodhur asgjë, ka përcjellën barrierë, dalin nga ana tjetër e transhes dhe thonë totalisht të kundërtën. Po ky është shembulli më i keq që mund të jepet shoqërisë shqiptare. Kjo është shoqëri që nuk ka pasur shembull të mirë në fakt në këto 30 vite. Dikush e martë mira do duhet të japi një shembull që ore në politik edhe me sakrifica, po edhe duke ikur nga politika përsëri ti le një kontribut pozitiv. Dhe për këtë arsye, që për fatin tim është fare e thjeshtë, unë e thash, është e fundit mia gjë. Për mua është më e rëndësishme që edhe në momentet këto, momentet e fundit, në këto 10 muaja sa do jetë, e rëndësishme është koherenca në qëndrime. Mund të jem një sot, nesër mund të jem 3, pas nesër mund të jem 13, po unë besoj që edhe politika që është vizatuar kaq shëmtuar në sytë e shqiptarëve ka nevojë për këtë lloj dozë, ta quajmë idealizmi, etike apo morali. Mjetë, unë kam thënë që zbashku me kolegët mi, do bëjmë një gjë, do përpiqemi. Do përpiqemi që, si shumë e shof, realitetin në publik, ka një shumicë shqiptarë që nuk duan asë njërën, asë tjetërën palë. Po, për deri tani, nuk duan të vjetërën. Deri tani nuk keni, nuk ka asë konkretës, do bëjmë përpjekje tona. Unë nuk kam nga ta të cilë të them nga e shtuna në të hënë, të mund të krijosh një formacion, të mund bësh një parti, ose jam për këto. Unë jam që... Për pjeket ku konsulton? Një konsultim, po them, një konsultim me njerës brënda parlamentit, si puna ime, po mbi gjitha me njerës jashtë parlamentit, me fytyra të reja. Njerës të cilët besojnë që këtë vënd bëhet, po jo me kurthe, jo me amoralitet, jo me teori konspirative, jo me thika mbas shpine, jo duke usulur për të mbajtur një karrige, po për të vendosur paksa edhe interesin publik, këtu mund të bëhet një grup i mirë përfaqësuesish. Jam unë pak rëndësi ka. Pra, synohet një projekt politik. Ka një përpjekje, ta themu, po hoj, ka një përpjekje. Po, them edhe gjën tjetër, se më hoj që dhe aty në atë parlament, pse jo, në qofë se ndodhë, që si unë, ta mendojnë edhe disa kolegë të tjerë, dhe janë disa që e mendojnë, po ke fshek këtë, që e mendojnë kështu, në është në shtatorë në mund bëjmë edhe një grupë parlamentarë, ku të themi njerëzve, vla, miqë, këtu ka brënda edhe një nukël njerëzish, që e mendojnë ndryshe nga këta fosilet e vjetra politike, Rama dhe Berisha. Një politik me fytyrë njerëzore, me ca vlera, të tipit, do mbështesim drejtësinë pas një lloj kushti. Do mbajmë raportet më të mira të mundshme të Shqipërisë me partnerët, do luftojmë për listat e hapura për votën e shqiptarëve, se cilit futet ngarë kush ta meritoj tjetë përfaqësuesi i shqiptarëve. Pra me këto pak vlera unë besoj që ka një numër të mirë njerëzish aty në parlament, por jo vetëm, të cilit të mund edhe të bashkën gjithë. Me ide të reja. Ka përpjekje? Po, ka sigurisht. Ka përpjekje. Edhe spontane, të natyrshme, po të duashti. Jo, unë kam bërë asë një loj diskutimi asë me zonjën Aqka, asë me zotin Agaliu, apo asë me zotin Dashej, po të duashti. Shtu mund thoni dhe ani, po në shtator mund të shojmë dhe në një tryezë të përbashkët. Ne kemi qënë në një tryezë të përbashkët në to 3 vite me shumë e shumë të tjerë. Shumica shkuan edhe ju dorëzuan vesit apo dhe interesit vogël për një karrige, respekt madh për këta dy kolegë të mi, po më duash edhe për zotin Shej, po më duash edhe për zotin Jakuplari, po më duash edhe për
zonjë Bakiu, apo dhe në një tjetër, të cilët kanë qëndruar dhe në momentet vështira, si që ishin këto, dhe nuk u thyen ndaj interesit të vogël, qëndruan aty. A do t'i arrim që të koagulohemi në një grup, kjo është për të parë, dhe kjo është e drejta gjithse cilit pa ju imponuar. Unë jam për këtë, nëse do rezonoj dhe këtë tjerë, do t'kemi, nëse jo, jo, po, e rëndësishme është që ka një synim në një përpjekje të tillë. Ju falenderoj shumë, zotja Libeja, që ishit në studio. Falenderoj për mundësinë.